Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për rezervimet për këtë sezon turistik që me sa duket kanë nisur. Flasim për hotelet në qytetin e Durrësit. Lidhim në këto momente me kolegun Leonida Musaj. Leonida, të përshëndes dhe ti ndodhesh në Bregdet në këto momente, një kohë mjaft e bukur me diell. Kanë nisur rezervimet, janë prenotuar disa prej hoteleve, ti ke folur me tur operatorët, më tregu pak cili është objektivi i tyre për këtë vit, për këtë sezon turistik. Çfarë synojnë të arrin ata? Përshëndetje Fabiola, në fakt kanë nisur rezervimet, po thuaj se kanë nisur që në vjeshtën e vitit të kaluar, por ajo që është më rëndësishme dhe thelbi i gjithçkaj është fakti që të gjithë ata pushues, le të themi 80% e pushuesve të cilët vitin e shkuar vizituan Durrësin apo edhe Shqipërinë, kanë rirë rezervuar për të qenë sërish të panishëm në Bregdetin Shqiptar për të kaluar pushimet përgjatë muajve të verës. Ndërkohë një tjetër fakt të mjaft i rëndësishëm është se tashmë po kalojmë, po presim gjithnjë vit pas viti dhe gjithnjë dhe më shumë turistë elitarë të cilët vinë nga Anglia, Gjermania, Franca, Italia dhe Spanja, të cilët janë turistë vërtet të klasit të parë, por kemi humbur, le të themi, një farë mënyre turistët tradicional kosovarë të cilët përgjatë 20 viteve të fundit pothuajse ka patur si shpinë e tyre të dytë Bregdetin e Durrësit dhe kjo ka ndikuar për shkak të liberalizimit të vizave, pasi ata duan të eksplorojnë tashmë një tjetër vend ku të kalojnë pushimet e tyre së bashku me ta, fëmijët, shokët apo dhe familjarët e tyre. Por e rëndësishme është që po shkojmë drejt një turizmi elitar, Fabiola, ku sikundër e thashë edhe pak më parë, tashmë tregu britanik dhe tregu gjerman janë futur në mas në përgjatë këtij sezoni turistik veror, dhe një tjetër aspekt mjaft i rëndësishëm është ai që të gjithë ata pushues që ne ishim me rak shumë të madh nëse ishte, le të themi, një Shqipëria për shikoje thjesht një mundësi për të kaluar disa ditë pushime, apo ishte vërtet një vend ku një vend i mrekullueshëm ashtu si kundre kishin edhe thënë edhe turistët të cilët ishin vjetu. Pra rezultoi kjo e dyta, që ata 80% e tyre kanë vlerësuar si vend. Dhe i presin, e kanë vlerësuar, pra e kanë vlerësuar si vend Shqipërinë, dhe sipas tyre këtu kalohet shumë bukur, vendi është mjaft i bukur, natyra është e mrekullueshme, ushqimi është fantastik, pra janë kënaqur vjet dhe i presim sërish si vjet dhe kryshe me rakujon dhe kemi bërë një punë shumë të mirë, jo vetëm në promovimin e turizmit, por edhe sektori i industria e hotelit turizmit ka bërë një punë të shkëlqyer duke i rikthyer ata sërish në vendin tonë për gjatë këtij sezoni turistik veror. Madje Fabiola, një tjetër rast mjaft i rëndësishëm është që një çift polakësh kanë ardhur 3 vjet së bashku me 3 herë së bashku me familjen e tyre brenda këtij sezoni. Në arkun e 7-8 muajve kanë ardhur 3 herë në qytetin e Durrësit, kanë kaluar në javë pushime. Oh, kjo është mjaft interesante. Ndërkohë Leonida, ti ke marrë një intervistë dhe Blerim Nori, i cili është po ashtu tur operator, ndjekim intervistën që ke realizuar me të dhe rikthehemi sërish në lidhje. Situata paraqitet shumë mirë për momentin, vetëm se ka një ndryshim krahasim me vitin e kaluar. Pra, të gjithë hotelet e zonës Durrësit kanë një ndryshim në ndryshimin e pothuajse e kërkesës. Pra, këtë vit, këtë sezon nivel, ka një ndryshim sepse është ulur kërkesa nga tregu i Kosovës, pra nga turistët që vinë nga Kosova, pas liberalizimit të vizave, shumica atyre kanë preferuar të provojnë, po themi, të largohen jashtë teritorit duke shkuar nëpër Greqi ose nëpër vende të tjera. Por njëkohësisht janë shtuar edhe kërkesa të turistëve tuaj. Pra, janë shtuar edhe tregjet e reja që turistët spanjoll po shtohen nga viti në vit, përveç tregjeve që ne kishim dhe turistët gjerman që po kërkojnë akoma më shumë Shqipërinë. Pra, ndryshimi këtë vit do jetë, pra, situata do jetë e mirë, mos them që mund të jetë parashikohet të më mirë se sa viti i kaluar, por ka një ndryshim, po themi, tregjesh, edhe Shqipëria po shihet si një destinacion shumë i mirë dhe nga tregu
po shihet si një destinacion shumë mirë edhe nga tregu anglez, pasi agjencitë angleze kanë filluar të kontaktojnë po themi tur operatorët shqiptar për të organizuar çartra për turizëm masiv nga Anglia për në Shqipëri. Për vitet e fundit, po themi vjet dhe ky vit ka shumë kërkesë nga tregu gjerman, i cili po themi poshton çdo ditë kërkesa për turizëm, tregu italian, i cili ka shprehur një interes, të cilët po vinë po e shohin Shqipërinë si destinacion turistik, pasi deri tani tregu italian Shqipërinë e shifet thjesht si Mihel, gjithë italianë që vinë në Shqipëri, shifin Shqipërinë thjesht për çështje biznesi, por jo për turizëm. Duke filluar që nga vjet, dhe ky vit akoma janë organizuar akoma mirë edhe agjencitë në Itali, të cilët po sillen turistë nga Italia në Durrës, në Sarandë, por më shumë Durrësi, të cilët po e shohin Shqipërinë, Durrësin, Bregdetin shqiptar si një destinacion për të kaluar pushime. Ka filluar turistët, po themi, dhe turistët elitar të vizitojnë Shqipërinë. Por që të krijohet po themi një emër i mirë, një destinacion i mirë duhet një fund po themi shumë e madhe që edhe ne të jemi në lartësinë e duhur me shërbimet, me pasërtinë, me gjitha po themi me gjitha shërbimet që të ofrojmë një turizëm cilësor. Leonida, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë intervistën që sapo ndoi që më realizuar nga ty.